Përshëndetje nxënës. Sot nga kompetenca të dëgjuarit e teksteve të ndryshme, do të punojmë së bashku temën Dëgjojmë një fabul. Për këtë temë si morë mësuesja ka përzgjedhur fabulën Dreri që vështrohet në ujë i fabulistit të njohur francez La Fontaine. Fillimisht do të rikujtojmë së bashku një urit që kemi marrë në lidhje me fabulën. Fabula është një rëfim i shkurtër, në vargje ose në prozë, i cili ka një kuptim të fshehur me nota satirike. Struktura e fabulës përbëhet nga dy pjesë, nga rëfimi për ngjarjen dhe morali i cili del haptazi në fund. Personazhet në një fabul janë kafshë, por pas kafshëve fshihen njerëzit me tiparet dhe veset e tyre. Fabulist të njohur kemi Ezopin, një fabulist shumë i njohur i Greqisë lashtë, La Fontaine, Ivan Krilov, ndërsa në letërsinë shqipe mund të përmendim Naim Frashërin, Çajupin, Ferit Lamaj, Spiro Çomora e të tjerë. Çfarë do të realizojmë gjatë kësaj ore? Ju do të dëgjoni fabulën me vëmendje. Do ta ritregoni fabulën në prozë, duke dhënë sa më shumë detaje, dhe do të interpretojmë tekstin e fabulës. Dëgjoni me vëmendje fabulën Dreri që vështrohet në ujë. Në kristal të një burimi, një dre veten e sodit, dhe lëvdon të bukurinë e brirve që ishin rrit, po ato këmbët e holla, që në ujë futeshin gjerë thellë, në verik ishin diellë, edhe i shih me hidhërim, po pse u zot gjithë kjo ndryshim. Brirët kanë marë për pjetë, por këmbët së mendojnë fare. Mbi këto fjalë një zagari i qepet keq. Dreri vrapon. Në pyll shpëtima i kërkon. Në vrap stolia e pengon, stolin e brirve mallkon, që këmbëve të shpejt i bëhet një penges. Pra, kjo është fabula. Pas dëgjimit të vëmendshëm të fabulës, secili prej jush do ta ritregoj fabulën duke sjell detaje. Përmes thirrjes së tregimit të fabulës, pra në prozë, sepse fabula ishte në poezi, ju do të vlerësoni veten tuaj se sa dëgjues të vëmendshëm jeni. Kur ritregojmë pjesë të ndryshme, për ta bërë sa më interesant ritregimin ton për të ngjallur kërshëri, dhe kur eshtje ndaj dëgjuesve, ne duhet të përdorim detaje, të cilat janë detaje që ne i marrim nga teksti që sapo kemi dëgjuar. Zbuloni situatën, pra. Në çfarë situate ndodhet Dreri? Dreri ndodhet në një burim dhe pasi shikon shëmbulltyrën e tij në ujin e burimit, shikon që brirët i ka shumë të bukur, ndërsa këmbët i duken fare të holla. Personazhi. Thamë që zakonisht nëpër fabula kemi personazhe kafsh. Dhe në këtë fabul personazh kemi Drerin. Çfarë përfaqëson Dreri? Moralin. Thamë që në fabula morali del hapur. Dhe në fund të kësaj fabule ne e kemi një moral, i cili mund të jetë një nga alternativat që do të lexojmë mësuesja. Shpesh përbuzim të dobishmen dhe çmojmë bukurinë, e cila shpesh na rënon, ashtu siç ndodhi edhe me Drerin në fabulën që sapo dëgjuam. Pse ky krim është një fabul? Duke qenë se ne në fillim të orës rikujtuam një urit në lidhje me fabulën, ju do të duhet të përcaktoni se përse ky krim është një fabul. Çfarë e shqetëson Drerin? Me cilat folje paraqiten veprimet e Drerit sipas rendit kronologjik? Kemi shkëputur nga fabula disa veprime të Drerit. Sodit, lëndon, shikonte, kanë marë, smendojnë, kërkon dhe pengon. Çfarë ndodhi në fund të fabulës? Si e pësoi Dreri dhe pse?
kjo pjesë lidhet edhe me moralin që ne thamë në fabula, morali është një moral i cili del në mënyrë të qartë, në mënyrë të hapur, cilat tipare njerëzore përfaqëson dreri. Pasi t'u jeni përgjigjur pyetjeve që lexuam, do të realizoni edhe një detyrë shtëpie që lidhet me kompetencën të dëgjuarit e teksteve të ndryshme. Lexoni fabula të ndryshme dhe analizoni formën, përmbajtjen dhe mesazhin e tyre. Si janë strukturuar ato? Duke qenë se jemi te kompetenca të dëgjuarit e teksteve të ndryshme, do të përmbledhim shkurtimisht se cilat janë qëllimet e të dëgjuarit. Qëllimi të dëgjuarit: për të riprodhuar fjalë apo shprehje, për të kuptuar tekstin që lexohet, për të kuptuar tekstin që dëgjohet, për të dalluar fushën konkrete të veprimit gjatë kësaj rubrike, e cila është një rubrikë që jepet për informacion, për kënaqësi, për udhëzime e të tjerë. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru takofshim në orën e ardhshme.